Atëherë, ky është deadline i juaj, pas kësaj do të agravoni betejën. Po, zotin Esturi, keni një pyetje për zotin Koreshi? Jo, pyetja ime është kjo. Domethënë, si kërkoni në ç'më mënyrë mund të arrini që t'jeni që ta lini këto komisionet hetimore parlamentare, kur nuk po zhvillohet një seancë normale, sepse ato duhet kërkohen. Jo, ato janë kush për të rikthyer normalitet, zotin Esturi. Janë kush, po mirë, si do vinë ato? Do t'i vinë me postë? A mund të them me postë do vinë, se ju me postë nuk komunikoni dhe mirë, se edhe Berisha vetë i kishte rrezikuar. Po, pretendojnë që po e bëjmë diskutimin bastard. Nuk ndjek dot nga Skype, jo bastare, sepse këto komisione janë rrezuar. Po si janë rrezuar? Rrezuar. Po ne kemi bërë këtë kërkesa, kemi mbledhe këto firma, këto janë dorëzuar. Nuk është se po i kemi në kuadrin e llafe. Ka mënyra se si bëhet betejë parlament dhe si po operohet aty tani. Se nuk e ndjek dot në skaj. Po dialogoni dhe dëgjoni njëri tjetrin. Zotëri Esturi, ata kanë një kusht. Tre komisione hetimore parlamentare të panegocueshme dhe bashkëdrejtimi i komisionit. Do të vi me post tash ky është ideja. Do duhet që publikisht majoranca të dalë dhe ta pranojë këtë ofertë. Do duhet dalë majoranca dhe thotë që është dakord me këtë kompromis. Po zoti Koreshi, po ju dëgjojmë. Me qerre ose kanë shkuar me qerre dhe janë përzënë me avion. Ne kemi dorëzuar këto komisione, kërkesa për të mbrojtjen e këtyre komisioneve kemi dorëzuar në kuvendin e Shqipërisë. Një pjesë e tyre janë rrëzuar si në kolegjin e kryetarëve, ashtu dhe në seancë plenare, dhe një pjesë për tyre janë rrëzuar në kolegjin e kryetarëve pa kaluar as seancë plenare në mundësi që mos të atakohen dhe në gjykatë kushtetuese. Dakor? Pra janë bërë këto. Nuk është se nuk janë bërë. Por, ata i kanë kthyer, kanë kartonat, atë që po flasim ne sot, sepse shumë kush flet, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, popullja jo, do t'imponohemi, do t'i heqim marrësh 2008 se këtë. Po si do heqim pa numrën në parlament, se kjo zgjidhet në parlament. Po jam ja, s'ka bëj. Momenti se ti kush nuk e thot, por zoti Lapaj premtoi që parlamentin do ta kthejnë në rrugë dhe juve ju quajti ilegjitim dhe pa mision. Edhe unë ndërroj për ditë një gjë të tillë, por perifrazimi nuk ja humb sensin. Pastaj kismet, po do të fitojmë zgjedhjet një herë. Në 2025, inshallah uroj që mos tjenë 2025 qik më afër, të fitojmë një zgjedhje, pastaj mund të flasim, se do të është rrugë e gjatë. Pastaj do filloni opozita. Zoti Koreshi, besoni se po të jetë më afër se 2025 a keni shpresën për të fituar zgjedhjet si opozit? Jo, atëherë do filloj opozitarizmi. Unë mendoj me gjykë, unë si individualisht, opozitarizmi tim e bëjë çdo ditë. Opozitarizmin e bëni, po ju pyesh për rezultatin, me qënë se thoni inshallah i fitojmë zgjedhjet. Nëse ka zgjedhjet para kohësh, me vërtet besoni se fitoni? Parti e gjej që është opozita sot dhe nuk vi pushtet 2025. Kjo ishte përgjigje që po kërkoja. Zoti Shehi, fitojmë zgjedhjet me inshallah.